Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun e madhruar e falenderojmë, vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë, dhe lutim Allahun xhalla xhelalu që na forcon dhe jap stabilitet në këtë rrugë. Po vazhdojmë me pjesën e mbetur të kësaj teme dhe kjo është ligjërata e fundit lidhje me temën e takvallokut, nga se para kësaj pauze patëm 3 ligjërata dhe kjo është ligjërata e 4. Dhe padyshim se nuk konsiderohet kjo përmbyllje e tërësishme dhe e plotë e kësaj teme, por konsiderohet përpjekje dhe konsiderohet një kontribut të jetë modest për të rikthyer vëmendjen e muslimanëve dhe angazhimin e tyre atje ku duhet. Andaj në qoftë se me të vërtet është arrit që spaku me gjitha këto që janë thënë, të lëvizim drejtim të duhur, të miremi me atë që na përket, që të vetëdijsohemi për rëndësinë e takvas dhe për realizimin e saj të angazhuar dhe përpjekemi, mendoj se është sukses i madh i këtij seminari. Dhe çdo gjë që pastaj realizohet nuk duhet të jemi me ambicie të ulta, nga se dikush mund të thotë jo gjitha kemi dëshirë, edhe ne kemi të gjitha të realizohen, por këto gjitha kanë një fillim. Dhe shpresoj që fillimi i tyre të jetë kjo, pastaj të vazhdohet me tutje inshallah. Do të flas në këtë pjesë të kësaj ligjërate për frytet dhe dobit e takvallokut. Normalisht kur themi frytet e takvallokut, këto duhet kuptuar drejt. Në qoftë se e pyetim një musliman se çka nënkupton me fjalën frytet e takvallokut, do të thotë po nënkuptoj se sa është i mirë takvalloku, sa është i dobishëm takvalloku e kështu me radhë. Unë kisha me emërtu frytet, por do t'ja kisha një kuptim tjetër. Ai është se gjitha këto pika japin të kuptojmë se këtu nuk mund të realizohen pa takvallok, dhe nuk kanë kuptim pa takvallok. Prandaj, sikurse që fryt i çdo vepre apo çdo angazhimi apo çdo pajisje apo çka do qoftë është një dobi apo një varg dobish që synojmë ti realizojmë dhe asnjë nuk realizohet. Atë çfarë kuptimi domthonë, çfarë kuptimi ka mbajtja e pajisjes, ose ta them pak më ndryshe, me kuptu më mirë. Në qoftë se themi për shembull, dikujt na mi thon, të kështë pas një kërë, që kështë bo? O dhe kështë bo këtë, kështë bo këtë, kështë bo këtë. E po që kur s'ki me pas? A i gëzohet fryteve të kërët? Qëfar dobi e ka jemi? Qëfar dobi i gëzohet mundësis që ka për të bartë për një vend me një vend, kur edhin që ajo që ja kryin këto dobi është jo eksistente. Pra në pika në vim që do t'i përmenim, do t'shipuar nga kjo kënd. Sot mira janë, sot nevojshme janë, por realizohen veç me takvallok. Dhe kanë kuptim me takva. Pa të, edhe në qoftë se realizohen, s'kanë kuptim të madh. Andaj, kjo është ajo që ka të bëjë me frytet e takvallokut. Edhe pse disa prej dietarëve nuk janë marrë shumë me numrimin e dobive dhe fryteve të takvallokut, nga se është një proces i lodhshëm. Numërosh me numër. Andaj disa për vete kam preferuar atë që e ka porosit me te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një njeri që kishtar me e pyet dhe i ka thënë ja Rasulullah ausini, o i dërguari i Allahut, më porosit me diç. Atëherë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, alejke bi taqwallah, përmbaju dhe përkushtaju dhe kujdesu për takvan, për ruajtjen e vetës tënde nga dënimi i Allahut azza dhe gjitha kuptimet e tjera të takvas, nga sa ajo është e tëre mira. Çka të falsh për të mirën, mundesh t'ia ngjitsh dhe t'ia atribuosh takvallokut. Gjithashtu transmetohet nga Ebu Sa'id al-Khudri
sikur transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, se ka ardhur njëri tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka dërguar Allahut në porosit me diç dobishme. Atëra ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Usika bi taqwallah fa innahu ra'su kulli shay." Të porosis me takwa, nga se është koka e çdo gjëje. Është koka e çdo gjëje dhe ajo që i prin çdo gjëje. Dhe kështu me radhë këshillat e dietarëve dhe njerëzve të mirë për takvallokun, se është kryesore dhe është qendrore dhe është më rëndësishme, janë të shumta. I bën qofse dojna me i detajzu disa prej tyre, atëre mund të filloj me një prej pikave që janë të interesante për neve. Se pranimi i veprave bëhet përmes takvallokut. Do të thotë çdo aktivitet, çdo kontribut, çdo mirësi, çdo vepër të mirë që besimtari e bën në jetën e kësaj bote, ka lënë pranimi i saj përmes takvallokut. Ka se Allahu xhallahu ala ka thënë inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allahu me të vërtet pranim me plot kuptimin e fjalës, pranon nga ata që janë muttaqin, të pajisur me takwa. Ka ardhur njëri tek Ibn Omeri radiallahu ta'ala anhu që të kërkon lëmosh. Atër Ibn Omeri i dha shenjë të birit e tij, Akilit, që t'i jap disa grosh, t'i jap diçka atij të varfërit. Dhe posa ja dha djali Ibn Omerit, ja dha atij të varfërit, i tha i birit babës, tha taqabbal Allahu minka, Allahu ta pranov këtë mirë që e bone. Atëra ka thonë Ibn Omeri radiallahu ta'ala anhu, po ta dija se Allahu ma ka pranuar një sejdë vetëm, dhe po ta dija se Allahu xhallahu ala ka pranuar prej meje një dirhem sadak që e kom dhonë, nuk do të kishte për mua gjë më dashur se vdekja. Nga sa din të biri jam nga kush Allahu pranon, dhe i tha inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Tha Allahu xhallahu ala pranon vetëm nga ata që janë të pajisur me takwa. Andaj, në qoftë se dëshirojmë që veprat tona, angazhimi jon, të ketë kuptim, të jetë interesant, të jetë i pranuar tek Allahu xhallahu ala, e pranimi nën kupton edhe shpërblimin, edhe lirimin nga përgjegjësia, edhe kënaqësinë Allahut azza wa xal, dhe gjitha ato që i sjell një vepër e mirë. Dhe gjitha këto kuptime, veprës së mirë i jap takvalloku. Tash na kur përmendemi takvalloku, nuk mundemi tash sa të përmend takvallokun t'ju themi se a dini çfarë takvalloku e kjo që një orë ja kushtuam takvallokut në pjesën e parë. I po tash këto kuptime duhet nguliten kokën tonë dhe me automatizëm të gjitha këto kuptimet na sillen kokë sa të themi takwa. Për shembull, nëse ti shumë që qytetit tetova, apo e një gati çdo cep, çdo çast të këtij qyteti një se këtu e rrit, ke lëviz, apo. Dhe tash ke shku i jashtë dikun, edhe i taku me një njeri i cili ka qenë tetu. Ai posa të thot isha në qendër tetovës, krejt çka ka të bëj me qendrën, me automatizëm, me shpejtësi, me rëmendë të cilët në përkok, filan dyqani, filan kjo, filan rrugë, ama shpejt shkon kjo apëta. Nuk ka nëjë me numru, kish dyqan mirë, kish nuk mirë, kish këtë mirë, kish atë mirë. Mi ato fjole qendër që ty cilët në kokë krejt që ka ka të bëj me qendër. Pse? Nga se një mirë, jemi shru, një miheri këna këse u dhe. Ande edhe për të kuptuar rëndësinë e kësaj që themi se takwaja është me rëndësi për të pranuar vepra, duhet që të shëtisim bajgët shpesh në qytetin e takvallokut, që të njohim çdo rrugë, dhe si të dikush takwa është me rëndësi më pranuar vepra, të të sillen gjithë ato kuptime që i cekëm në fillim të kësaj ligjërate. Andaj është me rëndësi pranimi i veprës, dhe ajo bëhet me takwa. Nuk ka kuptim vepra e mirë pa takvallok. Sa është interesant, nga se kontestohet pranimi, kontestohet ndikimi, kontestohet shpërblimi, gjitha kontestohen. Dhe kur gjitha këto kontestohen, atëre nuk mbetet kuptim interesant për veprën e mirë. Gjithashtu, nga ato që mund të përmenim është se takvalloku është sebeb për të shpëtuar nga fitnet e kësaj bote dhe për shpëtuar nga dënimi i ahiretit.
Sa ka sprova në këtë botë që njerëzit sprovojnë me to? Dënime të ndryshme, fatkeqësi, të lloj-llojshme, të shumta. Nëse Allahu xhallahu ala kur flet për shpëtimin, do me të vërtet nganjëherë çuditem edhe nga vetja ime, nga musliman, nga ne gjithë përgjithësi. Sa e kemi me rëndësi shpëtimin, me shpëtu, apo, ndërsa pak e njohim si e ka prezentuar Kurani. A keni pa vëllezëruar, për shembull, çudit në nganjëherë, që disa njerëz nuk lodhen se përsëritri kur një sen, për shkak se mendojnë se është e rëndësishme. Për shembull, në aeroplan sara hyp, edhe 10 aeroplane me ndru, edhe ata me di që ti e ke ndruar aeroplanin 10 herë, 10 herë nuk pritojnë para se mu ngrit aeroplani apo gjatë ngritjes me të kallëzu se procedurat e shpëtimit si janë ato. Me po mendon diçka, edhe pse është relative, alhamdulillah, me mira herë u thotë edhe një herë ai ndodh dikujt diçka, megjithatë duhet çdo u themi kallëzu, apo cilat janë procedurat e shpëtimit. Ndaj me pështu, qër mirë. Shikoj çka duhet me bë. Shikoj, madje ajo që kam përshtypje thotë, mas pari nëna e vendos atë frimarën për veti pastaj fëmijët, apo se s'është fëmia me me dek nona. Të kallëzojnë edhe kujt më për parësi, me pështu jetë. Gjitha i kanë rregulluara për një koncept shumë të kufizuar të shpëtimit apo. E mirë, edhe ti në udhimin ka Allahu azza xal, me bëmë të ngulfat fryma se duhet me pështu. A din çu do të më ngjit atë aparatin marr frym? Ka se flasin për shpëtim. A din që ata të mësojnë komp me shtre, thotë këpuza do të më jek ka hera atë. Ma din dy kujt mule, ma din me qit kryte, ka procedura. Për çka të më pështu? Pa një turbulencë caktuar që ka mundsi më radhës më radhë. Ama gjitha këto për të detajzuar ato. Ndërsa Allahu xhallahu ala përmend procedurat e shpëtimit të detajzuara dhe thotë 100% kimeran që se nuk e kujdesin ato. Edhe pse është interesant ato. Një herë kanë ngu veç ose gjysë kanë ngu kështu më radh. A duhet fjala shpëtim kur të më shtu, po 100 herë, 1000 herë nditje. Me nezu ajetet, për shembull, dikush thotë vallahu që s'e kuptoj Kur'anin arabisht, ti kallaj po din tefsir me lezu në aspodim, po ti din me lezu Kur'an. Merë për shembull, një gjuz të Kur'anit, në gjuhën shqipe, gjuzën e parë, 2, 3, cilën do qoftë. Dhe merë një fletur afër veti. Dhe kudo që përmendet fjala shpëtim, shkruaje. Shkruaje. Dhe shkruaje ajetin ku Allah e ka përmendur fjalën shpëtim. Dhe në fund bën një rezime. Shpëtimi është ndërlidh me këtë punë, domthon pështon me këtë procedura. Veç për një gjuzi sa nxirr vepra që të pështojnë. A është kjo vështirë të bëhet? Me Kur'an gjuhën shqipe, po flas me arabisht. As nuk po flas me domthon tefsirin e Taberiut as Kurtubit as jo Allah, merre Kur'anin gjuhën shqipe. Dhe merre, domthon fjalën shpëtim dhe njeke. Dhe duke ndjek fjalën shpëtim do të hasësh në ajetin surën Fussilat, të të mëjtë në shumë ajtë tjera, po sa si shambull, Allahu Gjallaj Gjallahu thot, o në gjejnë e ledhine amenu vë kanu jetë të kun. Ne i shpëtuam ata që besuan nga se ishin të pajisur me petkun mbrojtës, takua, kanu jetë të kun. Andaj shpëtuan se teshet i patën, e patën pajisjen, e përshtatshme për të mbrojt dhe për të shpëtuar. Në kjo është me të vërtetë shumë domethënë se për neve. Nuk paramendohet shpëtimi do të thotë pa petkun e takvallokut. Gjithashtu kur bie fjala për takwa, ka përmend pejgamberi sa një hadith shumë interesant. Të cilin transmeton Hakimi dhe disa transmetime edhe Imam Muslimi në Sahihun e tij. Hadithi është i gjatë, ku pejgamberi sa përmend se mëshira e Allahut shumë e nevojshme për ne ditën e gjykimit i takon njerëzve që kanë petkun e devotshmërisë, takvallokut. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu xhallahu ala atë botë kur e krijoi qiellin dhe tokën,
bëri që mshira të jetë 100 pjesë. Dhe çdo pjesë e kësaj mshire mbulon çka ka mes qiellit dhe tokës. Fa qasama minha rahmatan bayna al-khalaiq, ndau këtë mshirë në mesin e krijesave. Biha ta'tifu al-walidatu ala waladiha, përmes kësaj pjese të mshirës e mshiron, e don, e përgdhel nëna të voglën e saj. Thotë dhe përmes saj pinë dhe hanë krijesat dhe shpendet e ndryshme. Përmes saj mshirohen krijesat. Allahu thotë fa idha kana yawmul qiyama, thotë pejgamberi sa kur ndodh dita e gjykimit, qasaraha ala al-muttaqin. Allahu xhalla wala e ngushton dhe e bën të veçantë për muttaqin dhe atyre u takojnë 99 pjesë tjera. Kjo është hadith madhështor. Do të thotë një hise dhe që ka ndodhur. Para mëna kur thot 99 fish ma shumë mshiraj, apo në qoftë se më vjen me petkën e takvallokut. Kjo është fryt interesant, i rëndësishëm për neve. Apo që bën çdo kënd me duhet të motivohet, të stimulohet në kërkimin e saj. Për asaj që mund të përmenet për takvallokun është se takvalloku bën që të arrijmë kënaqësinë e Allahut azza wa jalla të na falë mëkatet. Allah Jalla wa Ala thot në surën Al-Maida ayat 65, thot walau anna ahla al-kitabi amanu wattaqu lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Po të kishin besuar ehli kitabi, ata që u dha libri, dhe po të kishin qenë të vesh me petkën e takvallukut, do të kishin falë këtë gjunat e tjera. Lakaffarna anhum sayyi'atihim, ma kishin falë këtë që kanë bo. Wa la adkhalnahum jannatin na'im, e do t'i futnim gjithsesi në xhennetet e bekuara. Gjithashtu Allahu xhallahu ala thot se këta të devotshmit muttaqit, fryt i punës së tyre të palodhshme, fryt i angazhimit të tyre për të arrit takvallokun është se Allahu xhallahu ala i siguron nga çdo frikë yawmul qiyamah. Allah Jalla wala thot la yahzunuhum al-faza'u al-akbar wa tatalaqahum al-mala'ika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Allah Jalla wala këtë kategorit njerëzve nuk i dëshpëron as nuk i mërzit friksimi dhe trishtimi i ditës së gjykimit. Dhe është interesant këtu Allah Jalla wa Ala thot wa tatalaqahumul malaika. Malaikat i presin, ju dalin prit. Apo shajnë për gëzimi thot hadha yawmukum. Subhanallah. Hadha yawmukum. Kjo është dita e juve. Kjo është dita e juve. Këtë ditë për na, sikurse për shembull mi thon dikujt në këtë botë, që tash ka ardhur dita. Tash shfryzoje. Apo tash lype merre çka dush. Tash me lajket po thojnë besimtarëve hadha yawmukum. Që kjo është dita juve, merrni pe Zotit sa dëni se s'ja unal sa juve korra atë. Merrni sa dëni. Nga shpërblimet e nga faljet e lypni çka dëni. Hadha dita juve sot. Do sa keni kaluar në dunja s'keni pas ditë. Apo s'kena pas ditë në herë që na ka gëzuar dikush fort. Ose në ka dikush shumë, nëse thot hadha yawmukum. Kjo është dita juve. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Kjo është ajo ditë që Zoti xhallahu ala u ka premtuar se do t'ua jap në këtë botë. Gjithashtu prej asaj që vije prej pamjeve të botës tjetër, prej pamjeve të botës tjetër, e që është fryt dhe rezultat i petkut të takvallokut është se të gjithë do të ndahen. Nuk do të mbetet askush bashkë me asken. Paramendoje do të thotë ndarjen e nënës nga foshnja e saj. Paramendoje ikjen yawma yafirrul mar'u min akhi. S'ka thonë a ditë ku të përshëndetet halashtisët, sunrimet ty, yafirrul mar'u min akhi. Ik
Pano çfarë është e di që ik vllau nga vllai i tij, ik djali nga baba dhe nëna e tij, ik burri nga gruaja e tij, ik prindi nga fëmia e tij, jo largohet, shikoj ka shpreh, jo largohet, apo jo fshehet, jo përshëndetet, jo arsyetohet se s'ka mundësi me ndihmu. Je firr, ik, të di çfarë me ik. Të gjithë ikin dhe ndahen. Madje shumë nga të këtillë shënojnë në armiq, duke u arsyetuar se kanë qenë këtë shkak, këtë shkallë, e kanë merituar këtë dënim për shkak se baba s'm ka mësuar, nona s'm ka mësuar, ky s'm ka mësuar. Para një ditë kur je për me pështu, nuk kursen as prind me qenë në xhenem. Nuk kursen as fëmijët me qenë në xhenem. S'ka, për shkak vetë me pështu apo? Nga se ka me kërku fida. Fida është kej qka ki me dhonë, me pështu vetën tonë, apëtën. Kej qka ka dhe kish me dhonë, në ditë. Veç një grup njerëzës, si bëm përshtypje i këndore, asë nuk ikin, ata shkojnë të u lidhë, apëtën. Ata shkojnë të u bashku, apëtën. Allah Gjallahu Ala thot, el-ekhillahu jaume idhin ba'duhum li ba'din, adu illa l-muttaqin, Zukhruf 67. A dit, edhe më të lidhurit, edhe më të ngushtit, do të shëndrohen në armiq. Jo ata do të ikin do të. Këta armiq dhe dje bashkë kanë hungur, bashkë kanë pi, bashkë kanë non-stop bashkë kanë qenë. Dhe kur Allah Gjallahu Ala u shfaq dosën e punëve të tyre, ai thot: "Ja Rab, ky s'm lejke. Qysh më po për mua? Po ti s'm lejë më fal. Ti më shtrojë, ti më ke thirr." Për neve që në këtë dunja, s'pana, sa është e ullët kjo? Sa është e ullët kjo, për spionimi? Sa është i keq? Sa është i keq për shembull apo me dorëzu diken? Edhe pse aja dëmtohet, po them maksimalisht me një burg edhe merr fund apo ose diçka më, po megjithatë këtë botë është. Apo ne më kem thonë ja Rab, kjo ku ne i keqi? Këta çon xhenem. Çi më rapo të dje me kursin i da. Nuk mbetet mitësi për askënd. Nuk ka raporte të sinqerta me askënd. Nuk ka vëllazëri të vërtet me askënd përveç se me petkun dhe mbi devotshmërinë. Allahu thot el-akhilahu yawma idhin adit të lidhurit fort do të shndrohen në armiq illa al-muttaqin, përveç muttaqinëve. Ata vazhdojnë mu dashur hala. Pse? Nga sa ajo për çka ju ndarë vazhdon hala me kon interesant. Hala vazhdon me kon skputet. Prandaj nganjëherë kur nën këtë dunja, që hala pa në rrugë gazepi i hajretit dohum apo. Hala pa në rrugë gazepi i xhenemit në lëmën e tetë apo. Po një gazep dunjas thjesht. Po një çështë kësaj bote. Apo? Dhe më nën nganjëherë për shembull tek çështja e raporte mos muslimane dashurisë kështu me radhë. Subhanallah, disa njerëz hiç pa i prek shumë, hiç pa i ngut shumë, pa i provoku shumë, me thjesht një prekje të nefsit ti, nuk lën gjë pa thonë për atë tjetrin që dedje bashkë me të ukon atë. E subhanallah që ky njeri me bu me prek pak xhehenemi apo. Edhe ran për ty dhe shpiv me të pa në xhehenem, nëse në këtë dunjë stroni me ty. Prandaj kur e sheh këtë lloj ndarje të pa kuptim, e sheh se me të vërtet mungesa e takollokut e ka shkaktuar tërë këtë kazë dhe tërë këtë përçarje. Prandaj vallahi nuk ka kuptim ndaja mes neve nëse nuk bëhet përmes takollokut. Nuk ka kuptim shoqërim mes neve nëse nuk bëhet përmes takollokut. Nuk ka kuptim vëllazëri mes neve nëse nuk bëhet përmes takollokut. Nuk ka kuptim bashkëpunim mes neve nëse nuk bëhet përmes takollokut. Nuk ka kuptim as miqësimi as asgjë këtë botë, nuk ka kuptim në raporte me tjerë që nuk bëhet përmes takollokut. Prandaj jemi përgjegjës për raport mes vete. Jemi përgjegjës për Allahut azza xal. Andaj kemi për obligim që ti përmirësojmë këto raporte, duke përmirësuar takollokun individual, që duke u përmirësuar në rrafshin e takuas, të bëhet në lidhje e fortë që anulon të gjitha faktorët tjerë të parëndësishëm që shkaktojnë zbehin në raporteve mes muslimanëve. Dhe kjo është serioz. Paramendoj krejt el-akhilla, Khallan, e Khalil, o diko që qaq kanet me to se u shkri. Për shumë si ka njerës, filon në epe po,
Edhe ai ka gatitje atë, po do gjithë, sa të gjithë janë bashkë. Këta s'ka thonë, do të thotë të dashurit, as ka Allah miqt, el akhillat që kanë qenë në kulmin e lidhshmërisë me vetin këtë dunja. Edhe nuk po thotë Allah yawmul qiyama, ata pak janë ndonjë mes vetes. Si kanë punë mirë, po ka ra pikë i shkollën këtë shkollë. Jo Allah, këta kish shkollë i kanë thënë për herë. Për një lidhje të madhe janë shënduar në armiq. Andaj edhe sot, qëse bash dikush kanë me dikon non stop, vazhdimisht, ka pasur burrë të mira, shoqërore të mira dhe janë shënduar në armiq pa parathonje dhe në urrëtie si me armiq, atëherë kjo 100% është rezultat i mungesës të takvallukut. Është e pamundshme. Takvalluku s'po e ruan deri dikun një të kaluar, e ruan deri dikun një të arritur, e ruan deri dikun një respekt për diçka që ka. Kur ai mungon, gjithë rënon. Kur gjë si atë mo, s'ka kur gjë kuptim mo. Gjitha raportet mo, tash fillojnë të shndrojnë të kundërtën. Dhe çdo lidhje që më ka lidhur me ty në aspektin miqësor, tash e ka ngjyrimin armiqësor. E prej katër kjo fuqi o Allah, për shkak se s'është bërë me takwa. Takwaja edhe kur ndahen njerëzit e kanë vetë kuptimin. Wallahi takwaja bën që edhe kur njerëz nuk pajtohen mes vete, jetë një lidhje. Nëse kur shkputet takwaja, asnjë lidhje më nuk mbetet e gjallë. Realisht, duke u shënuar kështu nga miqësia në armiqësi, Allah na ruaj. Gjithashtu prej asaj që ata do të arrijnë është se ata që janë pajisë në petkun e takvallukut janë njerëzit më fisnik dhe më ndershëm tek Allahu Azza wa Jall. Sikur se ka thënë Allahu te bareka ve teala në surën Hujurat, inna akramakum indallahi atqakum. Më fisniku, më i ndershëm nga ju tek Zoti xhallahu ala është ai i cili është më mirë i veshur, po them kështu. Më shumë i zbukuruar me petkun e takvallukut. Subhanallah, sa ka ndiku në mesin e muslimanëve mos njohja Allahut Azza wa Jall. Allah e mos lidhe me të. Shikoj Zoti i gjithësisë po thot. Zoti i gjithësisë po thot se më i dashuri te unë është ky. Edhe ani Allah shumë mirë. Subhanallah. A din vallahi njëri kur e mendon këtë ajet nuk mbetet rrugë, nuk mbetet derë pa e trokit. Këti ban për marrë që të apëtë. Po kështu bë njerëz këtë dunia Allah për dashën të vetë. Një që e dënë dikan me me i thonë që Allah pihanë portokallat. Apo? Pa i slenë në vend, pa i sezona, së më rëndësi, veç që pihatë të diju në apëtën. Krejt tokën e prapëtën, me i gjetë një kilë portokallat. Vallai pëlqen shumë, ku e di çfarë. Këtë mëson. Këtë çka duhet, edhe gjuhën e huaj mëson, edhe me kënu mëson. Këtë çka duhet, pse i pëlqen. Nëse Allah po të ekramekum, ma i nderuari. Ikram. A dëni me ditë kujnë e bënë Allah ikram mas shumë, të fjallë ikram edhe na përdojmë ikram me nëru. Ma i nderuari të Zoti xhallahu ala, kush është? Ai që është më tepër i zbukuruar me takwa. Ollë mësë me qenë pej fryteve të takvallukut, pej dhe përreq kësaj, është e mjaftueshme për besimtar me kuptu për balë qëfar përgjësi e gjindet, për balë qëfar mundësie të madhe gjindet, për të realizuar atë që është qëllimi kryesor në jetën e tij është që Allahu ta nderon. Ka se ky besimtar e din se atë që Allah e ka nderuar, nuk ka kush e poshnon. Sikur që Allahu thot: "Wa man yuhinillah fama lahu min mukrim." Nëse ata që Allah e ka poshnuar, wallahi s'ka kush e ndëron. Ata që Allah e ka poshnuar me gjunahet e veta dhe është nënçmuar dhe është përbuz me haramet e tij, nuk ka kush e ndëron. Ata mundon me ndëru. Ja shtrojnë në qyrim të koqë aty, po e rrin kom. Po vetë o zemrat që i kam për baltinë, vetë jo. Mere o zemrat dhe lezeju që ka thojnë për ata. Së është këndërim o Allah. Nërsa Allah Gjellera kur të ndëran,
Ai si frikohet askujt, as jep llogari askujt. Apo e as nuk duhet më pyet askënd, a bën me ndëruçit mysafir, apo ai të ndëron me ndërimet më të mëdha që askush në këtë botë as kurkun s'ka mundsi më ndëru. Gjithë ky ndërim ka lënë përmes kësaj teme që ne po flasim për të. Andaj mendoj që është fryt në vërtet shumë jashës, stimulues, motivues për ne maksimalisht. Për asaj që mund të përmendim është se Allahu xhallahu ala ndihmën e tij dhe përkrahjen e tij dhe fitoren e tij u jep atyre të cilët janë të veshur me petkun e takollokut. Allahu xhallahu xhelalu thot: "Wattaqullah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin." Allahu xhallahu ala thot: ruajuni nga dënimi i Allahut, pajesuni me petkun e devotshmërisë dhe takollokut, nga se dine Allahu është me këtë kategori të njerëzve. Allahu me qëta është. E kur është Allahu me diken, a ka kush e humb? E kur është Allahu me diken, a ka kush e përshënon? E kur është Allahu me diken, a ka kush që ka mundësi me denu, ose ka mundësi me shkatru, ose ka mundësi, absolutisht. Nëse Allah është me te. Allah është me te. Nuk e di sa na bën përshtypje një merë realisht në zemrat tonë kur themi se Allah është me te. Sa është interesant, është çështja e zemrës, do kur me pyet vetën e tij apo. Mirë, me të vërtetë është thirrje për vetëdijsim dhe meditim në jetën kohë. Se sa po na bëjmë përshtypje ajetet ku Allahu po thotë: "Më i nderuari, unë jam me ty." Apo unë jam kështu, sa kjo ngjall zemrat tona. Allah sot po them përgjithsisht, na duhet shpesh herë që të bëjmë krahasime me këtë botë, nga se ne na mësu për kësaj bote. Është dashur me mësu për asaj bote për këtë botë. Apo po na për kësaj bote që na mësuar na më të pa mësu për atë botë. E tani as këtë botë që na mësu që duhet të as atë botë. Me na duhet që të kemi të shërbemi me të që kemi tash. Fukaraja që ato që ka çat, na s'kena më shumë. E në me shembull të kësaj bote, të varfër që shtu ka pak, ti kuptojmë dhe gjëra që në shpijen në botën tjetër. Në mundësim ti kuptojmë gjërat pak më ndryshe. Sot, në qofë se je duke ecë në korridor të errët, apo veç errësira dhe vetmia të mjaftueshme me të shkaktuar një falloj ngarkese, një falloj ndoshta shqetësimi edhe ndoshta edhe frikë kështu më radh. Veç me bëmë undez, bateria gjysa shkon atë. Subhanallah. Çe kush është njëri? Ose disa shembull që kemi thënë nga njëra, për shembull, njeriu në qoftë se duke ne vetë të shtëpia. Edhe për njërin jetë një zonë rrugëllim, e quhet me lip, në i hajnë hija çka u bua, frika, po mëson dikush si çelë dera thot, un jam vllai vetëm, ka dalë që po tu vllai un jam. Apo ke çapat largohet, apo e ke pse se murresh kush është. Me kanë është, tash me vllaun nuk ka me hanin. Është me vllaun, me mikun, nuk është me sulmusin. Veç fakti që pedin me kanë është, këta që ka u shkaktu deri më të shkajnuja. E mirë me sona kanë tut këtë dunjë me gjithë që na kanë tut vallahi, këtë me gjithë që na kanë tut. Tut për rrezik, tut për mill, tut për ujë, tut për gjithçka, për gjithçka me tutëm dashna. Na bë traum. Apo e kur Allah xhallahu thot, o me ty jam. As ti këtë tuta bile gjysa? Allahu thot azza wa jall, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ai që është i pajisur, ai që ka takvallah, ai që është i pajisur me takvallok, ai që është i pajisur me devotshmëri, yaj'al lahu makhrajan. Allahu i bën rrugdalje, o Allah. Kur në çersokak nuk jeti, a kupton? Allahu po merr përsipër me të bërë rrugdalje. Sikur se ka thënë njëri prej selefit, pajisur me takva. E pastaj edhe nëse të lajmërojnë se qielli dhe toka po bëjnë komplot me të shtyp, dije se Allahu gjon në rrugë dhe nxirr për ty natë. Qielli pesë nalt dhe toka pesë poshtë doin me të shtyp. Nëse ti e ke petkun e takwas, sikur ata që veshin atë petkun ndriçues natën apo, edhe ti s'e sheh as kysa kur petkun ai. Ai drita ka thënë çe ku ka njëri.
që ashtu edhe kjo është identifikuese se ti që je në rrezik, që po të rrezikon qiell dhe toka, që to kap në nxirrën e peqojit. Gjon Allah rrug pe ka me nxirr ato. O yerzuqhu min haythu la yahtasib. Ti që Allah po thot unë jam me ty jam se të bëj rrugdalje ku je mbas ngushti. Por edhe të furnizoj kastamermen aty hiç, nuk ka kalkulator, apo as nuk ka opcion ekonomik që ti mundesh me paramendu edhe me qitë para veti, apo e që mundesh me izbulu rrugë të furnizimit ka unë të bitë të rrës, kaptër. Nuk unë me ditë këtë punë kërë Allah. Min hajthu la yahtesib. Furnizim pika nuk ja mërmeni apëtër. Prandaj, Allahu Gjallahu Ala e furnizon për nga nuk ja mërmenja, i bën rrugdalje, e ndihman e përkra, gjitha këto, sikur që e përmendën nga frytet e takvallukut. Ka të shumë ta, nështë do të përfundoj me një apo dy. Gjitha këto dobi që i cekëm dhe nëruar, janë në rrafshin individual. Por frytet e takvallukut nuk janë vetëm për ty vetëm. Frytet e devotshmërisë tënde, takvallukut tënd, kanë me i korr dhe kanë me i vjel edhe familja jote. Krejt çka ti e arrin është edhe për ta. Allahu Gjallahu Ala a i ndihmoj jetimave përmes dy pejgamberve, Musaut a.s. dhe Khidrit a.s. A i ndihmoj që të ndërtojnë murin për të rujt pasuria. Pse? Kane e buhuma saliha. Babën e kam pas burë të mirë, u kuni devotshëm. Burë i mirë u konë. Ndë Allah Gjellala u arruti familjen. Dhe nëruar këtë e kanë kuptuar shumë mirë të parët tanë. Sejid ibn Musejib, rahimahullah, falej natën, falej gjatë natën. Dhe nga njeri falti nga 2 rekate, ama shumë gjatë, që në këmbë. Dhe kur përfundon të kthej ka shtrati djali ti dhe i thënte min ejli ke ja waledi. Thënte për ty o biri e më. Për ty, baba, normal për Allah në për veti, apo? Po e dim baba që të nëreq është ti, tu nëreq baba e të për. A në dëshmëria jonë nuk mbetet ekskluzive për neve. Ajo prek edhe tek familje, tek gratë, e tek antarët e familjes tonë, që ata Allah Gjellera ti përmirësan. Prandaj, këta shembuj të shumë që japin me kuptu se kush dëshiran që Allah Gjallahu Ala ta ruan atë, ta përkra, ta ruan familjen dhe fëmijët, atëre le të pajiset me takua. Dhe për fond dua ta përmeni edhe një prej fryteve të takvallukut, valla që janë të shumta. Por një prej tyre dua ta përfundoj se krejt po them kushtimisht dëmet eventuale që t'janë shkaktuar në këtë botë, si pasojë e arritjes së takvallukut, krejt i ki të kompenzuara me garancën e Allahut Azza wa Jalla. Je i siguruar 100%. Do në qofë se duke kërku takvallukun, tash po duhet më prish me këto se kjo po më prish takvallukun, apo më prish me këtë shak qysh, apo po dëmtohesh, në shoqëri dëmtohesh. Po dëmtohesh në shtan punë tash. Takvalluku lyp me lon haramin. Ka dëmtime. Mos u mërzit. Dëgjoj çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Imam Ahmedi rahimullah dhe është hadith i saktë. Thot Ebu Qatada dhe Ebu Dahma, dy nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dy nga tabiinët thonë kështu. Kemi shkuar tek një njeri i shkretinës, një beduin, i cili beduin kështë e pas rastin që të takohet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj ky beduin ishte sahabe. Dhe tregon për përvojën e tij të shoqërimit me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka ecë me të së bashku dhe po tregon çka ka mësuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot kana yuallimuni mimma allamahu Allah. Më mësonte nga ajo që e kishte mësuar Allahu Azza wa Jall, rrugës e kishte ka përdorur dhe mësonte. E çka ke marrë mend nga këto mësime? E ka marrë mend shumë. Por çfarë ka veçuar nga këto mësime? Thot, ajo që e mbaj mend mirë
ajo që e mbaj men mirën nga ajo që më ka mësuar pejgamberi sa me këtë rast është se në qoftë se e braktis ndonjë gjë, thot innaka lan tada'a shay'an ittiqa Allahi jalla wa az illa a'taka Allahu khairan minhu. Thot ti nuk ndodh me lënë diç, kjo diç e përgjithshme, çka do që të lën, çka do që braktis, dhe me këtë braktis dhe me këtë lënje pak dëmtohesh, ndoshta nepsh dëmtohesh, në kujtje dëmtohesh, dikon dëmtohesh. Thot këndësim e ku marr pe pejgamberi se çdo gjë që lën nga kjo botë ittiqa Allah, për të ruajtur takvallokun, ittiqa Allah, për të ruajtur dënimin e Allahut azza xal, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë Allahu xhalla wala kama ta kompenzuar. Kjo është marrëveshje. Ti je nis në rrugë të takvallokut dhe kjo rrugë të takvallokut tash komë ti përcaktuar ty agjendat e tua, me çka kimu marr, çka kimu hongër, çka kimu pi, apo me kon kimu nejt, çka kimu fol, çka s'kimu fol, me çka kimu marr, me çka s'kimu marr, dhe në rregullimin e agjendës të jetësore ndodh që të rënohen disa agjenda tjera, domosdoshmërisht, që nuk mund të mbijetojnë 10 agjenda, një është. Andaj duke e instaluar agjendën e takvallokut në jetën tënde, që kjo ditë shumë të me thonë, ndodh që rënohen disa agjenda tjera, disa qefe tjera, disa kujtë tjera, dhe duke u rënuar këto mund të dëmtohesh deri dikun. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu ka më ta kompenzuar me shumë më të mira këtë. Ai i gat që më pranu këtë marrëveshje, më në shumë me zonë xhelal xhelalu. Unë ja rab lo kreç ka lyp takolloku, për më jap ato që kam të përdu që është më e mirë. Ky është fryt i takollokut. Apo kjo marrëveshje me Allahun xhelalu ala. Kjo është dobi. Kjo është mundësi e madhe. Nuk arrihet ndryshe përveç se përmes takollokut. Dhe shumë frytet e tjera të cilat padyshim i vjel dhe i korr ai besimtari i cili guxim shumë, por me dije si duhet me maturi dhe urësi i qaset rrugës së devotshmërisë. Andaj rrugat e devotshmërisë shpihen tek këto fryte. Dhe këto fryte na shpihen tek këto grada të shkallë, dhe këto grada të shkallë na shpihen tek këto shpërblime, dhe këto shpërblime na shpihen tek kënaqësia e Allahu xhallahu ala dhe nderimet e tij. Prandaj lutë Allahun e madhnuar në fund të këtij prezantimi që Zoti xhallahu xhelalu na e ushqen zemrën me ambicie dhe vullnet që guximshëm të vazhdojmë rrugëve të devotshmërisë. Me dituri dhe punë të mira. Lutë Allahun e madhnuar që takvalloku të jetë projekti kryesor në jetën tonë, përcaktues i agjendave tona, përcaktues i preokupimeve tona, përcaktues i kuptimeve dhe koncepteve tona. Dhe në emër të kësaj, në qoftë se eventualisht ndodh të dëmtohemi, shpresojmë më të madhe dhe kemi bindje se kompenzimi do të jetë shumë i këndshëm dhe shumë i mirë. Zoti ju shpërbleft, ju nderoft në këtë botë dhe në botën tjetër. Kjo është ajo që pata ta them kuadër të kësaj seminari. Lutë Allahu xhallahu ala që të kemi pas sukses të bartë, mbres paku diç nga që meriton të thuhet, e për gabimet eventuale Zoti na i fal gjunat dhe na mësoft atë që është e mirë. Allahu shpëlbeft sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira.